Një zhvillues softuerësh Viktor Varlamov hyn online çdo mëngjes për të bërë punën e tij nga një ishull spanjoll plot diell përballë brigjeve të Afrikës pas perspektivës së faturave të kripura të energjisë dhe dimrit të vështirë, si pasojë e luftës në Ukrainë, që detyruan atë të largojë nga Polonia. Ai nuk është i vetmi në kërkim të një mënyre jetese më të ngrohtë, pasi agjencitë turistike në të gjithë Evropën e Jugut po përfitojnë nga kriza e kostos së shtuar të jetesës për të reklamuar përfitimet e dimërimit jashtë vendit. Për evropiano veriorët, Varlamov 50 vjeç bashkë me të shoqen dhe vajzën adoleshente u zhvendosën nga brigjet polake të Baltikut në Gran Canaria në Spanjë 2 muaj më parë dhe planifikojnë të qëndrojnë atje edhe për muajt në vijim. Kriza ekonomike dhe situata e luftës më shtynta bek të, thot Varlamov, që në fakt ka lindur në Rusi. Pushtimi rus i Ukrainës në shkurt bëri që çmimet e energjisë arrinin nivele rekord në gusht. Ata janë ulur disi, por do të qëndrojnë mbi nivelet e mëparshme dhe kanë bërë që inflacioni të ngrihet në nivele rekord. Para largimit nga Gdansk, ku ai jetonte nga 2016-a, Varlamov për llogariti se mund të kursente 250 euro qira në muaj dhe të paguante 140 euro për gjithçka i nevojitej, përfshir interneti në vend të 200 eurove që ai paguante vetëm për energji elektrike në Poloni. Atë që tani kursen e shpenzoi duke ngrënjash, thot ai, ndërkohë që shijon dhe shëtitjet në plazh gjatë pushimit të drekës. Realiteti është më i mirë nga pritshmëritë, thon Varlamov. Qeveria rajonale ku temperatura mesatare gjatë dimrit është 20 gradë Celsius ka nisur një fushat në media sociale që në shtator për të tërhequr ata që punojnë në distancë apo dhe pensionistët nga vende si Britania, Gjermania dhe Suedia. Nuk ka dyshime se ky do të jetë një dimër pasigurisht të mëdha ekonomike në Evropë, por në ishujt kanarje nuk ndodh kështu. Zyrtarët e turizmit i cilësojnë ato si një parajsë ekonomike. Edhe disa vende të tjera evropiane ndërkohë shohin këtë potencial. Ndërtoi edhe Greqia me ministrin grek të turizmit, që në shtator vizitoi Austrinë dhe vende të tjera të Evropës veriore si Suedia, për ta kthyer këtë krizë të rëndë energjie në Evropë në një mundësi. Të njëjtin gjë po bën edhe Portugalia.